Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nëse sy të shfaqin vazhdimisht këtë shenja, ato tregojnë se ju po vuani nga diabeti. Ky problem i syve mund t'ju ndihmoj të zbuloni sëmundjet zakonisht me një të parë dhe kështu të bëni ndryshimet e duhura dhe të përmirësoni shëndetin tuaj. Diabeti prek më shumë se 34 milion të rritur në SBA dhe vurin duke se qendra e kontrollit për parandalimin e sëmundjeve në raportin e saj kombëtar të statistikave të diabetit në vitin 2020. Gjendja kronike për të cilën diabeti thotë se ndikon në mënyrë se si trupi juaj kthen ushqimin e energji, mund të mbetet pa u diagnostifikuar në fazat e hershme, por nëse po e vëreni këtë problem në sytë tuaj, kjo mund të thotë që nivelet e sheqerit tuaj në gjak janë jashtë normales dhe nëse jeni duke zhvilluar diabet. Duhet të dëgjoni me vëmendje këtë video deri në fund, në mënyrë që të kuptoni shenjat kryesore që jep trupi juaj në fazat e para të diabetit. Vizioni pa qartë është i zakonshëm te njerëzit që kanë diabet të pa kontrolluar. Sipas kompanisë së kujdesit shëndetësor në SBA, në mënyrë të veçantë, vizioni i paqartë pas ngrënjes është një shkak shqetësues që duhet të shkonim një vizitë tek mjeku në mënyrë të menjëhershme në mënyrë që të bëni trajtimin ideal kundër diabetit. Sheqeri i papritur i lartë i gjakut pas një vakti mund të çojë në vizion të paqartë, sepse rritja e shpejtë e glukozës në gjak bën që pjesat integrale të syrit, thjerzat, të fryhen. Endja është shkaktar i lëvizjeve të lëngjeve brenda dhe jashtë syrit dhe çon ndryshimin e formës lentes dhe për këtë arsye ndryshon edhe shikimi. Sipas burimeve shëndetësore, shikimi i rregullt mund të kthehet sapo nivelet e sheqerit në gjak të arrijnë nivele normale dhe format e lenteve të kthehen në mallësinë e tyre origjinale. Por efektet e këtij episodi të paqartë të shikimit mund të duken edhe vetëm si disa ndryshime të lehta, por në disa raste ato mund të jenë vërtet të rënda dhe duhet të shqetësohen në mënyrë që të bëni kontrollat ideale për të parandaluar shenjat më të agravuara të diabetit. Diabeti është i pakontrolluar mund të çojë në probleme serioze të shikimit. Diabeti është një gjendje që pritet të përparojë gradualisht me kalimin e kohës. Nëse diabeti tipi 2 nuk trajtohet, sheqeri i lartë në gjak mund të ndikojë në qeliza dhe organet e ndryshme të trupit. Ndërlikimet përfshinë dëmtim të veshkave, shpesh çojnë në dializë, dëmtim të syve të cilat mund të rezultojnë në verbëri, ose një rrezik në rritje për sëmundje të zemrës dhe goditje në tru. Kur diabeti prek të dy syt, mund të kthehet retinopatia. Retinopatia diabetike mund të çojë gjithashtu në hemoragji të zonave të pasme të syrit, shkëputje të retinës, glaukom dhe humbje të plot të shikimit. Ka shumë simptoma të tjera të diabetit për të cilat duhet të bëni kujdes. Kur sheqeri në gjak arrin në nivele të larta, njerëzit me diabet të tipi 2, të pa trajtuar ose të pa diagnostifikuar, mund të përjetojnë një sër simptomash, përveç vizionit të paqartë. Ekspertët shpjegojnë se njerëzit mund të reagojnë me hetje të tepruar, urinim të shpesht, lodhje ekstreme, infeksione të përsëritura të lëkurës dhe shërim të dobët të plagëve. Simptomat e tjera të diabetit janë humbja e pashpjegueshme e peshës, mpirje ose ndjesi, ndjesi e shpimit si me gjilpëra në duar ose në këmbë, lëkurët e për e thatë dhe uri e shtuar. Nëse vazhdimisht trupi juaj i shfaq këto shenja, bëni mirë që të shkoni me njerë tek mjeku në mënyrë që të bëni trajtimin e duhur dhe ideal për të parandaluar shfaqjen dhe agravimin më tejshëm të diabetit. Sipas Institutit Kombëtar të Diabetit dhe Sëmundjeve Tretëse dhe Veshkave, njerëzit me diabet të tipit 1, të cilët nuk prodhojnë insulin, zakonisht fillojnë të vërejnë simptoma thuajse të njerëshme, sepse gjendja e tyre është më e rëndë. Sidoqoftë, ata me diabet të tipit 2, të cilët nuk po prodhojnë mjaftueshëm insulin, normalisht kanë simptoma të lehta për të kaluar pa vrejtur për disa kohë. Disa njerëz nuk e zbulojnë se kanë sëmundjen derisa të kenë probleme shëndetësore të lidhura me diabetin, të tilla si vizioni i paqartë ose probleme me zemrën.
Kontrolli sheqeri në gjak dhe bërja ekzaminimeve të rregullta të syve është mënyra më e mirë për të siguruar që diabeti nuk ndikon në shikimin tuaj. Nëse ju jeni diagnostifikuar me diabet, sugjerohet të mbani nën kontroll nivelet e sheqerit në gjak dhe vizitoni rregullisht mjekun tuaj të syve për të parandaluar një gjendje që shkakton dëm të erëpërsëritshme në sytë tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Nëse ju vjen era e keqe e gojës dhe keni karies të shpesht, mund t'jeni me diabet. Simptomat e diabetit janë të gjitha reptësisht të varura nga dukuria e hiperglikemis dhe shpesh kanë efekte të mëdha negative për organizmin. Diabeti është një sëmundje metabolike e shkaktuar nga mungesa ose aktiviteti pamjaftueshëm i insulinës, një hormon kyç për të mbajtur glukozën në gjatë. Diabeti tipi 1 i karakterizuar nga mungesa pothuajse absolute e insulinës ndodh papritur, zakonisht gjatë fëmijërisë ose adoleshencës, rradh në moshë mallore, dhe simptomat janë karakteristike. Diabeti tipi 2 i karakterizuar nga aktiviteti pamjaftueshëm dhe mungesa relative e insulinës ndodh ngadalë, zakonisht në moshë mallore dhe simptomat janë me nuanca. Faktorët e rrezikut për zhvillimin e diabetit tipi 2 janë mbipesha ose obeziteti, nivelet e larta të yndyrës në gjak, hipertensioni, pirja e duhanit, jeta sedentare si dhe familjarët me diabet. Tipari i përbashkët i dy llojeve të diabetit është të qëndrimi i lartë i glukozës në gjak ose hiperglicemia. Një shenjë kryesore e diabetit është urinimi i bollshëm dhe i shpeshtë. Kur niveli i sheqerit në gjak është i lartë, trupi eliminon atë me urinën. Kjo rrit sasinë e urinës të dëbuar në 24 orë, e cila përmban sasi të lartë të sheqerit. Zgjimi dy herë natën për të urinuar, kur nuk kishte ndodhur kurrë më parë, mund të jetë sinjal alarmi i diabetit. Prandaj është e rëndësishme t'i kushtoni vëmendjen e duhur shenjave që jep trupi juaj, nëse nuk doni që të vuani nga këto probleme. Një ëntje e fortë. Me një eliminim të madh të lëngjeve, ju dehidratoheni, kështu që pini më shumë dhe ndjeni përsëri të etur. Disa persona që nuk e dinë se janë diabetik, shuajnë etjen e tyre me pije të ëmbla me sheqer ose me lëngje të frutave, duke rritur kështu sheqerin në gjak dhe duke përkeqësuar akoma më tej situatën e tyre. Pra, fakti që ndjeni veçanërisht të etur pa djersitje për shkak të nxehtësisë së tepërt ose trajtimit intensiv, mund të jetë simptome diabetit. Një tjetër shenjë kryesore përse mund të keni diabet është era e keqe e gojës. Aroma e acetonit të erës e gojës, ashtu si ajo e përdorur për të hequr manikyrin e thonjë, është simptom klasik e diabetit tipit 1, një tregues i dekompozimit të rëndën metabolik. Kjo erë e veçantë është rezultati ashtu quajtur kateocidoz. Në thellë, trupi diabetikëve, i cili nuk ka insulin, nuk mund të përdorë glukozën si një burim energjie, kështu që për të marrë atë, dieg acide yndyrore. Humbje peshe e papritur dhe lodhje. Humbja e menjëhershme e peshës ndikon kryesisht te personat me diabet të tipit 1. Në diabetin e tipit 2 mund të jetë graduale. Normalisht, sheqernat e marrë në diabet, të absorbuara në një mënyrë, janë të rëndësishme për të transportuar atë në gjak dhe për të rritur që qelizat të kryejnë funksionet e tyre kryesore. Por nëse vëreni se keni humbje të peshës të në mënyrë të pashpjegueshme, kjo mund të jetë shenjë kryesore diabetit në trupin tuaj. Prandaj është rëndësishme të tregoheni të kujdesshëm me shenjat që jep trupi dhe të parandaloni të gjitha simptomat duke trajtuar ato në kohë. Një tjetër shenjë e diabetit, të cilën nuk duhet ta neglizhoni, është uria e tepërt. Të kesh uri pa asnjë arsye mund të jetë simptom kryesor e diabetit, prandaj duhet të tregoheni të kujdesshëm me të. Sëmundja e pengon trupin nga shëndrimi i sheqenave në energji, kështu që ndjeni të uritur dhe jeni gjithmonë në kërkim të ushqimeve që janë të karikuara. Në diabetin e tipit 2, një simptomë tipike është edhe humbja e shpesht e përqendrimit dhe marrja e tepërt e kalorive. Shërimi nga dalti plagëve. Diabeti është një faktor i rëndësishëm i kufizuar në shërimin e plagëve. Nivelet e larta të sheqerit në gjak zvogëlojnë aftësinë për të shëruar plagët dhe një plagë aksidentale që nuk shërohet shpejt
mund të jetë sinjal alarmi, ndaj është rëndësishme të tregoni të kujdesshëm në këto raste. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë tuaj.